fac tek temperaturat e larta, tek turizmi, tek problematikat, megjithatë. Për gjithë ju që ende nuk i keni ndarë se ku do t'i bëni pushimet, për gjithë ju që jeni ata të momentit të fundit, ne, në përmjet Eliza Gjedikut, kemi arritur të studiojmë dhe të shohim se çfarë realisht ndodhë në treg. Për shembull, Turqia këtë vit rezulton jo pak 20% më shtrenjtë, pra gati 50% nëse ke thënë 20, dy fish gati-gati. 20% është më i shtrenjtë jugu i vendit, 10% veriu. Ne kemi arritur që t'i mësojmë këto të dhëna nëpërmjet atyre që ofrojnë paketat, nëpërmjet atyre që prekin dhe dinë se çfarë ndodh në të gjithë Shqipërinë dhe jo vetëm, sepse duke qenë se shqiptarë preferojnë Turqinë, e marrë dhe një informacion për destinacionet. Dhe ka folur operatori turistik Feriolt Ozuni, për Eliza Gjedikun e ndjekim dhe nëse se keni vendosur, mësoni se çfarë realisht ndodh me çmimet. Qytetarët shqiptar priten që të hapeshin kufit dhe për të rifiluar përsëri nga e para ecurin apo traditën që ishte bërë me pushimet kryesisht të sezonit veror, në periudhën ku ata arrinin të merrnin lejen edhe nga punëdhënësit e tyre. Por teksa Shqipëria u bë gati për të hapur dyer për të pritur turist, por nga ana tjetër u shpall edhe vend me rrezik të ulet sa i takon pandemisë COVID-19, çka e bënte të mundur edhe lëvizjen jashtë vendit, qytetarët po përballen me çmime që janë krahasimisht më të shtrenjta se viti 2020, por shumë herë më të shtrenjta krahasuar me vitin 2019. Për të diskutuar mbi këtë fenomen, pse janë rritur çmimet e paketave turistike, sa ka ndikuar pandemia, do të rikthehen përsëri në normalitet, apo pandemia do të diktojë një realitet të ri. Të gjitha këto do t'i diskutojmë me operatorin turistik, zotin Feriolt Ozuni. Fillimisht faleminderit që jeni me ne dhe siç e thash edhe në hyrje, çfarë ndikoi përveç pandemisë, diktoi një rritje të çmimeve, por pse ka rritje e ndjeshme dhe në çfarë nivelesh jemi aktualisht, si për brenda ashtu edhe për jashtë? Përshëndetje, impaktin më të madh ja ka dhënë normalisht pandemia, por normalisht vinë edhe si rezultat i mbylljeve që kanë ardhur, mbylljeve graduale që kanë ardhur në rajon. Në këto momente ne flasim për turizëm, në Shqipëri apo dhe në rajon, ndërkohë që shumë pak vende lejojnë lëvizjen e lirë. Dhe kjo lëvizje e lirë ka bërë automatikisht që këto vende të cilat janë të hapura sot, për të gjithë të kenë normalisht e çmimet më të mëdha, sepse kanë kërkesën më të mëdha. Në këto kontekst, sot flasim për Turqinë, e cila është sot në paketat një avore që ofrohen nga Shqipëria për në Antalya kryesisht, janë rritura afërsisht me 20% nga viti i kaluar. Ka dhe rritje më të mëdha, ka dhe më të vogla, po flasim për i mesatare. Një rritje ka pësuar edhe oferta në tërsin e vetë në Shqipëri. Kryesisht jugu është ai që mban ritmin e rritjes së çmimeve, por si vjet kemi parë rritje edhe në Shqipërinë, në bregdetin qendror, pra nga Durrësi edhe drejt Veriut, drejt Velipojës. Kemi parë rritje në çmimet e ofertave bazike, pra kryesisht vetëm shazlonet apo çadrat, por kemi parë çmime të rritura edhe në hoteleri, pra në akomodim, në restorante, ku ndoshta edhe fakti që kemi qenë një nga vendet që jemi hapur më shpejt për turistët e huaj, kjo e ka bërë automatikisht njëjtën gjë që ka krijuar atë klimën e duhur për të krijuar një ofertë turistike me çmime pak më të larta se sa vendet e tjera të rajonit, të cilat kanë qenë të mbyllura dhe që vazhdojnë akoma të jenë të mbyllura për një pjesë të mirë të Europës, kryesisht të Ballkanit, por edhe të Europës lindore. Në Shqipëri, pse ndodh ky fenomen? Nuk është se do na kërkohet tampon, nuk na kërkohet më mask, nuk është se është më kriter i domosdoshëm mbajtja e distancës. Çfarë po ndikon në tregun shqiptar më së shumti sipas kundërshtrimit tuaj apo sipas informacioneve që ju merrni nga vet agjentët e këtij tregu? Atëre, pikrisht fakti që ne jemi një vend i hapur, nuk kërkohen më maska në hapësirat e jashtme, nuk kërkohet tamponi për të hyrë apo për të qëndruar në Shqipëri, normalisht nuk ekziston as karantina më. Të gjitha këto e bëjnë ambientin e përshtatshëm për të krijuar një turizëm deri diku komod,
ashtu siç jemi mësuar përpara periudhës pandemike. Dhe duke krijuar këtë lloj ambienti të përshtatshëm, automatikisht bëhemi vend atraktiv për turistët e huaj, sidomos për turistë të vendeve të cilat për Turqin apo për Greqin janë në listat e kuqe apo në listat portokalli, pra që nuk lejohet të hyjnë në këto vende. Dhe duke u krijuar ky ambient, normalisht edhe çmimet do të rriten sepse kërkesa do të rritet. Pra, vin automatikisht të lidhura zinxhir njëra me tjetrën. Rritet kërkesa, rritet oferta. Por që të rritet kërkesa, oferta duhet të jetë intriguese, duhet të jetë interesante për ata që kanë si target group. Dhe ne sot kemi turist nga Ukraina, turist nga Armenia, që vin chartera, turist nga Bielorusia, turist nga Rusia, të cilët pa marrë parasysh Polonin edhe Çekin, apo Hungarin që kanë qenë edhe më përpara, këto vende janë drejtuar Shqipërisë tashmë pikërisht për faktin që ne jemi të hapur dhe jo e lën pas dore dhe fakti që nuk mund të shkojnë në për vendet të tjera si që ishën mësuar më përpara në Greqi, sepse nuk lejohet të hynë për qëllime turistike, nuk lejohet të hynë pa tampon, nuk lejohet të hynë pa apo të qëndrojnë pa karantin, pra kanë një rrezikshmëri të lartë dhe preferuan Shqipërinë duke ju drejtuar Shqipërisë. Në këtë lloj periudhe u bë tregu shqiptar i turizmit atraktiv automatikisht, çmimet u rritën dhe pretendohet që çmimet do të rriten akoma dhe nuk do të çudin nëse në periudhën apo në muajin gusht këto çmime të shkojnë edhe 30% më shumë se sa kanë qenë në 2019-ën, që ka qenë kulmi i çmimeve dhe i kërkesë ofertës në Shqipëri. Pra të rriten çmimet deri në 30% në Shqipëri në kulmin e sezonit turistik, çfarë do thoshte për vetë industrinë e turizmit një rritje e tillë dhe sa mund t'i tremte edhe turistët e huaj, pasi shqiptarët po kërkojnë të dalin jashtë, po ata që vinë, mund të trembe nga këto çmime? Është më se normale që mund të krijohet një iluzion që ne po fitojmë shumë sepse kemi rritur çmimet. Kemi rritur çmimet sepse ka kërkesë, por automatikisht kjo mund të kthehet në një bumerang. Sepse mund të arrim në pikën ku të krijohet imazhi që Shqipëria është një vend i shtrenjt, ndryshe nga ai imazh që kemi ne sot, që Shqipëria është një vend ku mund të bësh pushime, ku mund të gjesh të gjitha llojet e turizmit me një çmim shumë herë më të lirë se sa vendet e tjera të rajonit. Pra, thoni që duhet rritur pak edhe standardi? Duhet të rritur shumë pak çmimi dhe gradualisht. Dhe jo ai bumi që ne jemi mësuar ta bëjmë në Shqipëri që gushtit ja çojmë çmimet në rritje maksimale. Dhe frika që qëndron sot është fakti që në muajin gusht të këtij viti ne do të arrijmë të shohim çmime edhe 30% më të larta se sa 2019-a, por kjo e gjitha do të bëjë që nesër kur ne të dërgojmë ofertat partnerëve apo bashkëpunëtorëve tanë nëpër Europë, ata të stepen dhe të mos e propulsojnë më, pra të mos e ofrojnë më përshitje tregun shqiptar, po të ofrojnë një treg alternativ, siç mund të ishte Malezi, që po bën të njëjtën gjë, pa tampona, pa karantinë. Dhe ne, në momentin që duhet të merrnim krah nga situata në cilën u gjendëm dhe të përfitonim sado pak, ne do ndëshkojmë veten në këtë mënyrë. Pra, ekziston një risk shumë i madh mbi të cilët ne duhet të mbështetemi për të ecur përpara dhe jo për të shkatruar atë pak turizëm që po ngrem në këtë periudhë. Malezi dhe Greqia janë dy nga konkurentët kryesorë, themi, të vendeve fqin që ka Shqipëria. Malezi ndoqi një taktik në hapje të plotësisht të kufive, ku pati oferta të ulta dhe tërhoqi edhe chartera që mund të vinin në Shqipëri. Por le të ndalim pak tek fryma e tregut. Mendoni se edhe tregjet rajonale që po rrisin çmimet, ju përmendët Turqinë, po Greqia gjithashtu i ka më të rritura se në vitet e kaluara, ndikojnë edhe tek operatorët shqiptarë që në mënyrë të njëanshme, të njëtrajshme le të themi i rrisin edhe këto çmimet. Është e vërtetë që çmimet po rriten gradualisht gjithandej, por duhet vënë theksi tek fjala gradualisht. Gjë që ne në Shqipëri nuk po e bëjmë, fatkesisht, sepse trendi në Shqipëri është me rritje të menjëhershme, direkt në 20-30% rritje, dhe në zbritje po të menjëhershme. Ndodh. Dhe kjo lloj luhatje nuk i bën fare mirë, as pak mirë tregut. Ndërkohë, konkurentët tanë, Malezi,
mund të themi deri diku edhe një pjesë e Greqisë, një pjesë e vogël e Greqisë, sepse jemi shumë larg nga të qenit konkurent me Greqinë, kanë rritur çmimet dhe po i rrisin ato gradualisht, pra me një rritje që ndihet pak ose as pak. Dhe kjo e bën që trendi i ofrimit të këtyre paketeve turistike të këtyre vendeve të mos ketë luhatje. Ndërkohë, me mënyrën tonë të bërit biznes dhe të bërit të ofruarit të turizmit, ky trend do të shkatrohet në mënyrë të menjëhershme. E kemi provuar edhe në vitet e mëparshme. Kemi bërë të njëjtin gabim edhe për para 5 apo 6 vitesh, ku kemi rritur shumët menjëherë dhe kemi dalë po menjëherë nga tregu. Ndërkohë që filluam të punojmë tamam ashtu si duhet në aspektin turistik dhe të biznesit në turizm, duke u rritur gradualisht dhe duke ecur në proporcion të drejtë me shërbimin. Pra, rritet cilësia e shërbimit, automatikisht rriten edhe çmimet. Dhe duke shkuar gradualisht, në këtë moment në cilën jemi, ne gjë e fundit që duhet të bëjmë është të rrisim çmimet. Sepse është momenti që ne duhet të përfitojmë, që të ofrojmë Shqipërinë në shitje, në thonjza, ta ofrojmë paketa turistike të Shqipërisë në shitje, sepse hotele kanë të gjithë, plazh kanë të gjithë, detin jon e ka dhe Greqia, Adriatikun e ka dhe Malizi. Çfarë kemi ne ndryshe nga të tjerët? Ato duhet të shesim ne. Dhe ne duhet të përqendrohemi pikërisht te kjo gjë, dhe jo tek fakti që hajde të rrisim çmimet të përfitojmë nga rasti tani. Nëse ne ecim me linjën e çmimeve në të cilat jemi mësuar deri tani, pra me rritje graduale po duke ofruar shërbime po në rritje, dhe duke ofruar pikërisht për shitje gjëra specifike të Shqipërisë, gjëra unike të Shqipërisë, atëherë ne mund t'ja dalim që në 2022-shën të kemi një turizëm akoma më të mirë nga ai çka ne kishim parashikuar në 2019-ën, ku bëm patëm rreth 2 miliard euro të ardhura nga turizmi. Pra, duhet fokusohemi tek fakti që ne duhet të shesim Shqipërinë ashtu siç duhet, dhe jo të shesim thjesht një shërbim turistik, një hotel apo një plazh. Pyetja që lind në fakt nga rritja e çmimeve është, a janë rritur standardet paralelisht, standardet e shërbimit paralelisht me rritjen e çmimeve? Shqipëria ka qenë gjithmonë e kontestuar për cilësinë e shërbimit, jo vetëm nga të huajt, por edhe nga shqiptarët, por që ka mbetur vetëm në kuadrin e kontestimeve dhe kritikave. Mendoni se pandemia e ka përmirësuar edhe cilësinë e shërbimit, duke qenë se ka rritur disa nga kërkesat, sidomos e higjienës sanitare? Fatkesisht nuk mund të them që Shqipëria ka rritur dhe standardin e shërbimit në turizëm. Është një trend që po investohet në turizëm, po investohet në shërbime apo në infrastrukturë turistike, por në ofrimin e shërbimit nuk do të ofroj vetëm biznesi, por ofrohet në linjë me politikat qeveritare. Gjë që qeverit tona apo qeveria jonë e viteve të fundit është përpjekur që ta ndryshoj këtë trend, por duhet kohë që të shikohet, që të ndihet ky impakt në ofrimin e shërbimeve. Mund të them që kemi arritur të rrisim disi standardin e akomodimeve dhe hoteleve. Pra, janë ndërtuar hotele më të mira, janë ndërtuar me standarde më të mira, janë ndërtuar struktura më të sigurta, ka restorante të cilat kanë një guzhinë më të larmishme sot, por ne kemi vuajtur dhe vazhdojmë të vuajmë tek burimet njerëzore. Dhe këtu mundohemi të përqendrohemi akoma më shumë për të investuar që ndoshta 2 apo 3 vite të ardhshme të rrisim realisht standardin e shërbimeve. Aty bëhet diferenca në turizëm. Ta marrim në shifra. Nëse një familje shqiptare mund të udhëtonte apo mund të pushonte në jug me, le të themi, për një javë 150-200 euro personi, sa ka rritur këtë vit momentalisht? Rritjet janë minimalisht në këtë periudhë që po flasim, pra jemi afërsisht në mes të korrikut me minimalisht 20% rritje. Por ky trend vazhdon edhe rritet nga java në javë. Dhe tendenca e deri tanishme ka qenë që në çdo javë çmimet të rriten me 10%. Gjithmonë në dy javorin e fundit të korrikut çmimet rriten shumë dhe kulmin e kapin në gusht. Pra në qofë se deri dje paguaj 150 euro që morat ju një shëmbull, mund të them që sot është minimalisht 200. I njëti shërbim, në të njëtën
në të njëjtat kushte, por me 50 euro më shumë. Po në Turqi, për shembull, ka qenë porta dalse, e vetmja alternative shqiptarëve në 2020-ën që të dilnin dhe të pushonin këtë vit, kam përshtypjen që kërkesa do jetë edhe më e lartë, duke qenë se vjet ishin të mbyllur. Nëse vjet pushonim në Turqi me 500 apo 600 euro personi, sa është këtë vit? Turqia ka qenë dhe vazhdon të jetë vetmja port dalse turistike, plazhi e sigurt për shqiptarët. Dhe kjo e ka bërë që çmimet të jenë të larta. Në qoftë se në 2019-ën ju paguani 600 euro për një javë në të njëjtat kushte, në të njëjtën periudhë, në të njëjtën kohë, tani ky çmim është minimalisht 800. Ka ekziston mundësia që të jetë edhe më lart në periudhën e gushtit, por për momentin është minimalisht 800 euro në të njëjtat kushte. Turqia ka pësuar rritjen më të madhe në të gjithë zonën e interesit turistik të shqiptarve në paketa turistike. Kjo ka ardhur e njëta për të njëjtat arsye siç diskutuam edhe për rastin e Shqipërisë, sepse ka qenë i vetmi vend i hapur ku ti mund të shkoje dhe të bëje pushime. Dhe është shfrytzuar më së miri. Dhe pyetja e fundit është për situatën aktuale të pritshmërit tuaja. Si e shikoni situatën e përgjithshme të turizmit të përqendrohemi në vend? Do ja arrim të krahasohemi apo të konkurrojmë shifrat e 2019-s? Them se jemi shumë larg shifrave të 2019-s, sepse në 2019-n ne filluam turizmin masiv që rreth mesit të muajit maj. Ndërkohë që ne edhe tani që po flasim, që jemi në mes të korrikut, ne kemi filluar një turizëm masiv. Çarterat nuk janë ato nivele që kanë qenë. Mendoj se nëse ne arrim në 50 apo 60% të 2019-s, unë do të jem teknikisht dhe statistikisht i kënaqur. Pritshmëritë janë të mëdha, realizimet janë lënë për të dëshiruar për momentin.